أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلم تريم إلى قيمة بتقوين الله عز وجل. نسى صلوات وسلامة يطلب محمد صلى الله عليه وسلم فمين سفي شوفة تيسي جاب أستيقنا بجيزة فاتشا بصوان ديرنا بإذن الجبيب. Pasliçka jemina, fillimin e vitit shkollor, ditën e hënë, fëmijët tanë kanë filluar të drejtohen drejt shkollave për të ulur në banka shkollore. E lusa Allahun azza wa jalla që ky vit të jetë vit i bereqetshëm në aspektin e dijes. Dhe në ligjratën e kaluar kemi filluar të flasim rreth vlerës së dijes. Ajo është më së miri dhe mësë argumentuar dhe ndrekon se dhja ka peshë të madhe dhe bljerë madhe në fejnë Allah të zërgjën është edhe fjallë akbar e cila i zëmriti vetë Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam në shpirën në mirat pa ishte i qara le të zohë kohë Muhammed, pra i dërgore Allah të mori mesajën e parë nga Allah të zërgjën për të lezuar e pasta i dërgore Allah, pra asta ishte gjallë u mundua që ketë mesajsh që e bodin nga Allahu Azza wa Jalla ta qojë amanetin e ti në vend, duke i thirrur njerëzit që të bëhen të ditur, duke i stimuluar shokët e ti që të mësojnë fenë Allahu Azza wa Jalla edhe të pajisin me diturinë të ndryshme. Allahu Azza wa Jalla i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lilmu'minina wal mu'minat. Pra, dije o Muhammed se nuk ka zot tjetër pas Allahut Azza wa Jalla. Pra Allahu Subhanahu wa Taala na tregoi që në këtë formë apo në këtë mënyrë Zoti Xhelalu Ala i ka urdhëruar të dërguarit të tij në formë urdhërore apo obligative. Fa'lam, dije se nuk ka zot tjetër pas Allahut Azza wa Jalla. Andaj për të ditur se nuk ka zot tjetër pas Allahut Azza wa Jalla, për të ditur diçka pa tjetër duhet që me lezu, pa tjetër duhet që me shku edhe me mullë në banka, apo në përgjamia, apo në përmejte dhe në mëllu që me mësu diturin. Format të ndryshme të diturisë kemi, dituria vetore që është obligative me i ditë muslimani që në kërës për me mësu, pas taj me mësu libi në Allah në zërë gjelë, që nga se kemi fillu të mëhonë për i ditë së hane që me mësu fëmija në gjamia dhe në mëshë ka të shqip që me dërgu nimin e vetë, me latën e vetë, vajzën e vetë, me mësu fjarë për Allah të zëvëgjel, në jemi këtu dhe të mundohëm me lina Allah të zëvëgjel që në të bëjmë që këtë djelë. Dituria e islami para prejnë fjarët, nga se nëse besimtari nuk ka dhije, s'ka mundësi me fullë, s'ka mundësi me bu vepër, nga se kur s'ka dhije, ndo është të vepër, ndo është të fletë, mirë po ka mundësi të rësishtë, pra a i me qenë gabim. Dituria nuk lindë me njeriu, as shkenca nuk lindë me njeriu. Njeriu lindë pra në të kuptimin e fjallës, në të shprejnë islame, mirë po nuk dinë asgjë. Dhe nërma në hapat në parë të levizjeve, të diturive, fjallëve të para, i mërë nga familje, mirë po diturit kërësore nërma që e mërëm në shkollë. Për e të arsuje, profesorët, ora dhe hoxalorët në gjami, kanë përgjësi të mbaja dhe përgjësia atyre të lërë më ma dhe mirë mbi sumët e tyre. Në legjëratën e kërëmorë të kemi të lëmuar ajete edhe disa hadithe për blerën e diturisë. Në këtë legjëratë do të mundohem që me nëzirë fjallën e Muadhi ibn Jabalit radhiyallahu anhu, fjallën cila është pak e gjatë, fjallën të cilën e ka nëzirë ibn Abdul Berri radhiyallahu anhu, libin e ti Xhami Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, pra ka për blerë fjallë të ulemave, pra rrëtë lerës e tijës e rësët djetarë. Kjo fjallë është e gjatë, normal që me legjurë në gjurë rata, pas e në përë të finë gjurë shqive me ko, mirë po do të shkojmë direkt në këtë thënje, edhe këtë thënje ka më zilë dhe shkutur për arsujë se është thënje madhe dhe është thënje me lerë. Thënje cina pas në nëzitë, neve që të pajisemi me ndryjë. Muadhi ibn Jabali, radiallahu anhu, thotë: mësoni dijen, nga se mësimi i diturisë për hir të Allahut Azza wa Jalla
da i Zotit. Pra, pso e dhien, nga se nëse përësh një ditur, për mes diturit e njëhë mësmi i Zotit tërë. Edhe kjo njohje e Zotit që një vajra, ta mundëson pasaj me u friksu Zotit pashon. Nga se nëse e shef në Kur'an, se si Allah i dënonë zotën qarë, fanatikët, mos besitarët, ata që mojnë Allah në zogjel, ti e shesh të arbenim një zotit ka përgatit, andaj se e din dhe din dhe din, rru është ma shumë, i friksu është ma shumë Allah në zogjel. Kjo fjole, muadi më gjëbir, fjole, fjolimi fjoles, mësone dhije, nga se mësimi i dhijes, për hirë dhe Allah, për është frim, respekt dhe zotit. Kjo ka argumente, në Kur'an, edhe sunet. Në Kur'an është argumente, Allah në zogjel thot, inna me, jaksha Allah min ibadihi al-ulama. Me të vërtet, Allahut ju friksohen për dime, formën e duhur, që shëpim Allah vë së vëqet, njerëzit e ditur ulemaj. Pra, kjo që e thamë, po adhe i ka bazë Kur'an, po arë ka dhe bazë hadi, pra mësimi i dijes për një të Allah, tu të me pasë kush, që me qenë kjo kërkim i dijes për një zotë që të vajë. Nga se kemi shumë njerëz me dije, por e ka kërku dijen për posë, për fitime e kse dynoje, për pasuri, edhe kjo dije si bon fajt e të Zotit. Kanë shumë dije, por si friksuar Zotit, një shkjene kurda të Zotit, ndalet të Zotit që të vajtë. Pse i shkjene se kjo dije se ka nismë në mirë, se ka për Allah. Për të suje me thonë për një mesa, kush den, për i të Allah të Zotit, në kon dije, Allah të Zotit këtine i aleson, andaj nuk dhije të rrugë që mësë shpejti, pas imanit besimit, e fiton të shumë në bërë përmesoj, qëmë që vitin në bërë, se sa rruga e të kemi e të kryzë. Në është rrugë e bekuar, është rrugë e shrejt, rrugë të cilën e kanë trasuar dhe kanë thiru të pejgamberit e Allah, ane një mësë në rrësë. Pasaj e kërëton, mu atimë që vitin të rrugë, kërkim i dhijës është adhurim i badet. Pra, këtë rrugë që e ndjekë muslimoni, me e jargu i njërosën nga vetja ti, nga familja ti, e vetja ti. Edhe në uboj i mirë, qofë aspekti fetar, ose shkencor, rrë të Allah në zogjet, kejtë një periud që aje bon, është i bader adhurim. Taksin që e pakun dhe në Prishtin, dhe në shku, dhe në Medinë, në Kukën, Arqime, Lodhje, gjdo që e bon, që nuk është haram, Lëbërin dhe ty si i batet, adhurin të njerë i bua Allah vëzë vëzhejtë. Pra, kërkimi i dijes është ma mirë se më kohë të anotë. Kërkimi i dijes është ma se rohë se sa më ashtu tërë ditën se ashtu të afile, se sa më dhe me kohë në amaz në afile në otë. Pra, kërkimi i dijes është adhurin. Për sëritja i dijes është të spim, është me cukur dhe fonë shumë dhe shumë kërë në bërë. Pra, ke dije që ti e këtë këpu. Nuk ndare që të më kërkimin e sojnë, por në ndore në përsërit, përsërit e kësa i dhije, koha, mundi, lodhe, që aqon, është su se një bërë të spirë, për Allah të asë po qërë. Ski marë me bërë dhikër, e stafë të rëba, subhanë Allah, ti një mundë si më arritë, këtë dhikër, parë po dhikë, më të shkujtë Allah të asë po qërë, duke e kërku dhikër, dhikën e cila, ta mundëson me një zotit tëmë, dhe ta mundëson me një koha i rejtë dhe rejtë dhe familjës për jetonë. Pasaj ta, ulumëgjimi, kërkimi, dijes është gjihad. Për në shpje, a i cili dhe përkëmëtit. Për me morë dijes që ndosh, du të më uthtu. Du të me lejë dhejtë familjes. Du të më vetë më vetë në domë. Në pajis me dije, për në më me dije. E krejti ulumëgjim, qëtëtimi libra, parqimi fjetëve të barba, parqimi kimiki, i lapsave, qdo që e që ti e hargjon, të logaritët, do më honë sukur se jetë duke bolë në frukë për Allah dhe së vëqenë. Sukur se me lo familje vetë, me lo pasu një krejtë, me ngrisë gjarë në Allah dhe së vëqenë. Andaj, forma ma mirë, me mundurvinë, armi këtë është forma e dijes, kërkimi dijes, pra ullim të vinë një dijes është lu frukë për Allah dhe së vëqenë ose gjarë. Nëse në zënë si dijes, vdes dhe vendi ku ka shkërbu me, ka shku me përbu dije, rrugë në Allah dhe së vëqenë, Ili me lena po në zogjerë, shkruhë të zotit se ka vdekë rrugën e zotit, se ku se të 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 rrugën e zotit. Për shemë,
që shkuna studiujat në është vendin, për hi zotit që t'jevala, e ke lo familjë keq, o shorë shpërzuar për planën, se shkëta që ka ndonë, ti ke vëtë, logaritë e sukur se shëhit me shkuna me gjinohet, o rrë, ta Allahu asë në gjelë. Pasaj do të vatë për gjemili, pasi që e shanë, se shfar vlerë, pozitë e ko, kjo dhije, të një Allahu asë në gjelë, tha, ti amësosh dhije, nga ti që nuk tim, është sa të rëkohet e mosh. Nëse, ki kry fakultet, qoftë të hoq, qëfar do të qoftë taj fakultet, edhe nuk ki shumë ku gjerë pare me dhomë se dhe pare mosh, ki mundësi vend pareve me shkep dhije dhe mosh me shkep. Për që nuk e kini gjatë një kushi, nuk e dhe mirë, në familje të të kush matematika, edhe i kërë të kërë njësë problem, së dike e ma, e kërë si kërë që një shka në ma, edhe të dhije shkeqë. Kështu se ki gjatë njështë, për shi e ki, mirë për i të kofina. Në komë shumë kohë po hajtë e një orë, ta sharoj vetëm formën e zinjës së detyres në matematikë. Ndo shtë ta posë se të që e pasaj njëzë në posë sukses. E që kështë vetëmi, që kjo kohë që t'ja këtë matinë, komplet logaritë së të kohë në në loka së të qëjë. Me po dhëtë me ta mundësu me po këtë skenë, se që është me lojë që jam me të lapsin, edhe sletorën e lepër me të mirë, edhe ta frohën nga, edhe qaqë minuta, sekunda që t'i zgarë me tokë me të tisë, a i shkonë su përse t'i dhonë para së të kohë. Me po t'i këtë skenë, i thua t'i gjohet për shijet, kush të kostaj, i thua rejt dhe në sa pase, që ku më ndohet, kejt matematikën për një letë apsoj. Pse? Se se lopi shumë i mamë. Pra, shkepja atijes, është së të kohë. Për të asurë ka thonë prikat njësë nëmë, hej rukum, me në të hajnë me në kurë e në, me hajnë leme, me i njëti prej juve, ta Allahu asë më gjemë, edhe dy në gjëtime të është hajnë cilë e mësot Kur'ani, edhe u amësot të tjerë. Jo është me mësume, e më po kompratë se me mësot tjerë, mirë po, duhet që atë dhije që Allahu të kanë dërru me të, qovë dhije të dorë, qovë dhije shkëzore, mos më po kompratë se të në një qenë, do më thonë me jam mësot të tjerë me edhimi që të tjerë. Me edhimi që nuk jetuat për rruga, për pare. Mirë po, ka njerë, jo vetëm forma, serioze, po, për hirë të rrugës, me shpërdoha të që e dinti, por, kur t'i me të rrasë të mëmini, në autobus, ku të që jetë, përdojë që atë dhije që din, me jam sëmë t'i bujë, qoftë a e dhije që t'i bakë bëj me vozitje, pra, me lege, pa në shoferë, me lege mirë, edhe që më rrë, që pa të kofë e dhije, që t'i këtë të bi, vendi, shëshisë të vjeton, ajo, shpërdojnë e sërë është, së të ka, dhe mosh për ty, edhe pëse ti ndonjë shta, nuk e vjeton, asë një cenë së të ka, në rrugën e Allahut të Zotit. Por shpërdorja e pyetjes që kjo llogaritë sikurse që von lavon në rrugën e Allahut subhanuhu teala. Pastaj fot bale në xhami, ti ai ja për dia, atë që mbretojnë mor afërsi, edhe or shëshuas në mëmi. Pra, duhet me ditë dhe pastaj njeriu se kujt për jashtë nuk e dije. Nga se nga një herë dhja të kujt i bon dom, nga një herë disa gjerë nuk bon të kush me i ti. Për të syrë, e buhurejnë në kjo mëmën, ka posë rrasë që disa hadithet për nga mëjnë zna. Disa qështje fetare nuk i ka shpallosë për një punë gjohë. Pse, i ka thonë për nga mëjnë zna, nuk shpallosë që aksoj që me këmësu për momentin, nuk është në mirë. Për të syrë, për të thajë muave më gjëvirit, për lejë e dhe lopë për nga mëjnë zna, i thamë do se shpërndoj me të fjallë, se pastaj njerëzit fejet të kilurë. Pastaj njerëzit e qesin lërë, pastaj njerëzit bunë dhe meja, për ta se nuk punojë. Pse da, kur ka thonë për jo vesëm, kush i vdes, edhe fjallë e ati është në fundit dhe i dhe e ka marë të për një qënet. Mua dhe kërë e bëgjoj këtë fjallë të madhe, tha, ja rësë të më shkoj me a shpërndoj njerëzit. Me ka vesëm tha, jo, ta është jo, pse, për shkak se njerëzit për në mbojnë një fjallë, pastaj rrimë këmë kryqë edhe nuk vinë gjami me fjallë në sotë. Pastaj dëmbelohen edhe nuk vinë me fjallë që mojë. Dëmbelohen nuk vinë të rabirë, nuk vinë me agjumë në pasonin, për pak e për shumë e lojnë minimin, për pak e për shumë e lojnë të rabirë, mos të shpërdoj. Pra, me shpërdoj të dhijë në të kuduhet për është afërsi edhe është shkuas në vendimin. Gjithashtu, dhija është ndryquas i rrugës e gjenetit. Nga sa Allahu Azza wa Jalla i kanë ngritur në shkallë të larta ata që e kanë dhije. Gjithashtu dhija është nderra,
respect për shkak se Allahu Azza wa Jall i ka shtyrë bekenjen. Krijesat e tij për të çmuar atë për shkak njerëzve dijes, për shkak se i dije ata me shtrik krahoror e mëshirës respekti për shkak me shtisi të sheqë është me shtisi i pituris edhe me gjithë ku sua dhia që cilën dhije e ka ujtu Allah asë më gjemë. Andaj, prindit e ka ujtëgjim që të kujdesën për në mëgatit të tyre që jo vetëm me i që më shkohë mirë po me i kontrolu se qëfar partin e qëmë të tyre se qëfar dhe brojë qëfar shëmën e klas a i rinë gati të tyre me edhe qëtu për edhe së të ka përdo pranë ja e me të dinë e në kua më të zetë kumë e një më nëra o ju që kemi mësuar rrune e vetë të tuaj dhe të familje tuaj nga zërë i gjenimi nga se baba e ka përgjësi me pas të kontrolu e blatën e vetë deri në momentin kuraj hymë bëllit edhe fillon me mërë vetën edhe në qimë i me dishëm se qëfar fillet edhe qëfar me kamë për shkak se nëse e blatë i edukohet deri në moshë në madhore që duhet me mërë një dishëm nuk duhet me i bërë këtë qia, pasaj ma bërë në poshë më lehë. Mirë për nëse të vjo në poshë më bërë, në në poshë më bërë, pasaj është problem me e bimë të dhe në të vjetë. Atërë, kjo dhije ku ka shumë e mëllë. Kjo dhije ku ka shumë e shejë, pas ka shumë lehë në islamë. Mirë po, duhet me di, pas që të dhe një dikë të rësore. E të ajo pipë është gjëra që duhet me di, besimtari të cilat i ndihmojnë ati në pajis me di. Pra, Allah pas krejt këto sistem e të rrutu të mësurë. Qdo që nuk e kërëmë në vëzëm asë zërëgjët për në shëmu edhe pika mjesëka. Pra të rësuje, thot e budhenë në dhjo dhe muan, se pika mjesëka të sëlam, qëtë shumë në mëndu më në mundije, sa që edhe zohu e cili ka fëndru në qilë me 2 gradë, u mundu edhe për e ati të të rrini, ma ka 2 gradë, dhe mërë e vëzëm në nëzirë një mesaj edhe një dhije prej asaj që e kemi po me në shpëtonë. Andaj, djetarë musliman ka vendosur regullo dhe dispozita rrët gjërave që e ndihmojnë muslimonit me qemi ditur edhe me kërku të duin. Qështë e kërësura që duhet me pas parasysh besimtari normal është sigiliteti. Zdo punë duhet besimtari me bukurim të allohë dhe së më qërë. Për në asyre ka thonë pika mesëm adit fërdet, kush del frirë të allohë me kërku rrugën e të duinës, aje është rrugën e allohë dhe së më qërë. Edhe gjenjet është përkimin e ditë dhe nësaj këthejnë nga e rrugën. Pra në asyre ka thonë ka thonë mëma, u miru e dhe e një jam të duhohe, mu kërësit e në mundin. Dhe nuk janë më dhuruar për tjetër njerëzë, muslimane që me adhuru Allah në zogjer për pasër të sinceritet. Mirë po, kjo adhë një zotit, kjo sinceritet nuk buhet pa dhije, por buhet me dhije, me lecim edhe me lecim ligjera kërsh. Qështja e dy që mi më prasë në dohë të qështja e dy ka dhe kërsetim për ato që merë rrugën më buhë shkëtu. Qëtë aspekt të dohë të shkëtëzohë, edhe këtë dhije nuk e merë për Allah. Këtë dhije e merë me i polemizu njerëzën e ditur. Këtë dhije e merë nuk venu për njerëzën. Para njerëzën, mirë për pika mesën, për ka njerëzën ka thonë, këta nuk kanë me shimu i e në gjenetin Allahi nga ujë. Andaj, elementi parë për së që në ndikonë me u pasu me dhije është sinceriteti. I klasi që dhjo dhije, një tërkim të bëdë, vëzër për i të Allahu të pasu që. Elementi të që ka cilë, djetarë musliman që ka lidhë shmëri me kërë në është dëvëshmëria, ta ka më të ku frikë respekt në lëvohë dhe së qëmë. Për shkak se, Zotë që të vana dhe ka thonë, inë në me, janë shëllohë ati ka imeti e uleme. Me të vërtet, njerëzit që mësë të mirë, mësë shumë të i friksohën dhe lëvohë dhe së qëmë, janë njerëzit e ditur, në ta që ledzojnë për Zotë në tyre, edhe e njohë i Zotë në tyre, se shfar shkëllime Allah ka përgatit për ata që i nështrumën ati, edhe shfar dënime ka përgatit Allah pas vëgjel për ata që rrëgjohën të ashtë i urdhërë me të Allah subhanu wa ta'ala. Pra të asë jesu të që kemala në shumë vend në Kur'an, në nëzit për takvallëk, për dëvëshmëri, duke na bërë me dhije që takvallëk është element kërësor për qdo që është e një, e veshë në nëshë për kërpuesin e turizm. Pra të asë jesu të që kemala, keni frikë Allah në asë vëgjerë, jeni të dëvëshëm nga i Zotin tuaj, nëse të shëroni Allah në një pajis me dhije.
والله بكل شيء عليم. Sada ovo je pojezme dije, da se Allah dinu što će. Dinu lija je dinu ko skej. Dinu lija Allah azza o će. Pra, besintoni musliman, urdoširon, me kërku dije, është mirë që me shmeshtu doat që Allah me pojezme dije. Ose, përshamon se ko problem me kuptimin e mësini. Vjetë të shmija dhe me full mirë, smija i fjell, mirë më nuk e ko atë kulti që me kuptu mësini me lecu vetëm njerë. Duhet dyherë, kërë më prinë një një mundë, dhe duhet me mërësit doanë. Allahumme, ja fahime Suleiman, fahimni, o Zotë, o ti që i kjedhon kuptim, ja një mundësum me qenë kuptim pëllurë. Suleimanin a.s. ma mundësot dhe mund të kuptoj mësime të tëllësisht, rinsisht. Pasaj, ja muajnë e Ibrahim, o ti që i kjedhon dhije Ibrahim a.s. Alimni, o Zotë, ti që kje nëmë dhe Ibrahim, kuptim Suleiman a.s. ma mësot t'i kuptoj, pësime, këtë dhije të këmë qërë, edhe ma mësot që të jemë prej të dhikurve. Këto do, pra është një me imo me sitarë mësiman nëse, këta ka qenë me jamet në cilën, Allah pas dhe ojën i ka donë kuptim të malë. Suleiman a.s. që i ka di të tita gjuhët e shpesëve dhe shkazëve, edhe Ibrahim a.s. i ka donë dhije, zoti që kje valë. Pra vëtë të fullat, nëse dëshërën me pas dhjetë të bishme, edhe tarman, ase dhjetë me apo njerë të hajnin, atërë vëtë të Allah. Preksoni Allah, jini të dëvoqë të Allah të zogjen, uaj muaj dhjetë të Allah. Nëse dëshërën që Allah, me ju pajisë me dhjetë të bishme, Allah me kulli që një alim, e zotë që një valja, pra është holësisht i njohër për shdo që dhja ti nuk ka fërë kufin nuk ka askej. Gjithashtë zotë që një valja, e tregon që Allah pas zogjen, të gjithë me jamer, ka porosinu të diqka të qanë. Ola ka të pasajnë në lina, a menurë, ola ka të pasajnë në lina utrë kita. Pra, i keni porosinu, sugjerua ata që i është në libi para juve, pra që të keni frikë, hanim të kullah, të friksoni, Allahu subhanahu wa ta'ala. Transmeton e kumbame e bafiri rati Allahman, i cili thot, e kam të shkuar për e kam njënë sallallahu alaihi wa sallam, në hyrë të lëmë të mirëse, i dhe kërë Allah tha, friksoni në mund Allah u asë të gjerë i zonë të duaj, falini 5 kuhët e namazin, agjeroni Ramazani, jep në zekatën e marrë i spasumis duaj, dhe respektoni në urdhesi duaj të dyfyt në gjenetit në Allah u asë të gjerë. Këtë porosi, të gjithë sahabët e pejgamberi së në Allah u alë i mësëllën e ka përcelë brezë për asë brezë, e kjo porosi së në padet të hoa të këne, paranimi e 404 të pendim vitit, pra kjo porosi është në haqin lëmë të mirës, edhe kjo porosi është rrujë brez pas brezë, e kjo rrujtje nuk buhet pos medije, kjo rrujtje nuk buhet pos e të ullohë dhe të supermenç. Për para, ka shkujt në për gusht, në për gurë, ka shkujt në për likura, ka shkujt në për nevoshka. Pse e kam mund të dhjo? Se kam pos kjetë komoditet, se kam pos kjetë lukstonin, andaj që problemet i kam pos për të mëlloja se ta, edhe jam të ndurë me mishë në mishkirë. Për kundër përshqësime, me në transmitu njeve, rëndu më të mihë hadite, fjallë, porusit e pegameri së më mëllu alimu sëllem, që i dirgur e rëllu të kafonëm, pra një një 404 djetë. Edhe këto fjallë transmituan mbi rrejt pasma transmituas, edhe kanë siguri të veçanë. Kanë siguri të sigurë, siguri e se nuk ka dushimte. Qdo transmitim që nuk kështë forë, për nësë patrezi, pra ka arë në forë në sakë dhe pegameri së sëllem. Dhe krej kjo ardhje, nuk ka arë do mëhëmën, pa u konëm, të ditu njerëzit, edhe pa i kushtu urenësi të veçanë njerëzit dhijes. Pra të rësuje, shumë njerëz kanë sakrifiku për dhije. Transmitohë se ima Maliku, nëmë ati, për i ka posë, gjallin, 6-7 vjet, e ka dërgute i gjërusi mësusi ti rëbihin i hejtën. Mirë po e qërë kje se ka putë në mërdije, su këtë është normalizu në legjarëve të to, edhe në armi 1-5-6 vjet, në nërë shkollë gjami i dojë pasë. Dukë është mundë të thonë, po mi po asë dhe tje, një më dhe thotë njëri, me në të shka. Po kje qërë kje se ka putë në mërdije. Kër e ka putë, pëse ka të tonë ka shkere djallin, ka thonën mi afton djallin me di që për më pajis me dhije duhet me ecë, duhet me ndako, duhet më pojnë me rëtë familjes, duhet më ullë po më krysh për anësusit. Po që më smore
vetëm në tabore edukatën e mësusit edhe edukatën e ekipit të dijes. Si duhet me lejtë me shkizdijes edhe si duhet me bërë mësusin. Pra kjo i kam jatë që në në beqru i mamalim për. Gjitha shtë tonë e Imam Buhariu është për i shembull dhe lomë e cika ka bejt pavur edhe ka shqit qdo gjë edhe ka dërgu tjo në vetë me nërgu dije e hadijen që sot nuk ka libër pa të sakë pas të alit famdar se sa libi i Imam Buhariu që të dëlloha sahih Imam Buhariu. Pra ka përbler rrët 7.000 hadive me pëzëritje pra të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam që nuk ka shybe, nuk ka dyshim në asnjë hadith që ka përmbledhur këtë koleksion se ajo është gojërisht nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj drejt gjëra kanë ardhur duke i ushtruar rëndësi edhe me mendje të veçantë dijes. Pra duhet me pas paqetë dhe bashkëpuni, wa taqullahu wa yuwallikum Allah. Pra tregoni të devotshëm nëse do shkoni Allahu pasojë me një dhomë dije. Pastaj dietor musliman ka thënë që Allahu Azza wa Jall e ka lidhë gusht dijen me devotshmëri. Çka po lidhë dija me devotshmëri? Nga se kemi dy çështje. Por ka mundësi njëri me tjetri janë dallim si nata me ditën. Tu ditë falet me misaf, tu ditë falet me xhami, mirë po me jakshur namazin, dalloj me tjetri si kurse me nata me ditën. Njoni e falë, ma ka dalë. Njoni e falë, ma me përpushtim. Njoni e falë, ma shpejt. Krejt të dalim e mi, pëse? Përshkat mungesës e dijes. Përshkat mungesës e dijes për vlerës e namazin. Për vlerës e përpushtimin namaz. Për rasve të në problemoja, a i cili mundohet në pajis me dije. A i e falë namazin që shduhet. A i e gjerën namazonin që shduhet, e dhëruhet nga ndalesën e zotë që shduhet. Nëse ai ti nuk e din që duhani e prish agjerimin, ai s'ka dije e pip pa qëllim se din, edhe i bën shkimin e gjerimin, me i bajt që i ka lezu, ka dije, rreth rregullove të agjerimin, namazin, i ti nuk e bën gabimin e ti, ose tjetri, se ka mëri namazin, ka arë në kratin e dy, edhe i jetë se le me i nomin, pas shohë, po me vazhdua, se që asë të se, rrash, rrash, u me disaj, ai menjën e ti e ka që namazin, e fatja u bry, mirë për Allah, kina pas në përra. Pse? Sublezu në vazhë i regu, pse se ka po kjo plëcimin, pse së din, edhe nuk din, po edhe s'ka vjetë. A qëtë i cilë e din, që se ka mëri e rekatën e marë, a e din që ku qo për imam i selam, gjallë s'fajnë, ku të plëcu dhe dire, kanë se në zjerë dhe shtubezu në vazhë. Normal që kanë dalen e në qëtë, e ku shë po kje dalen, e bon dhja, e bon ndëgjimi i gjërave edhe bon lecimi. Pra është do kush në zonë kështa, edhe në bon i gjërave, por i rove për një që ndale edhe i mërë të opsime nga një gjërave. Pasaj, qëndreza në vazhdimin e nërkime të në rrugës e dijes. Nuk ka të shumë që kjo rrugë është e lëshme, kjo rrugë do mund, kjo rrugë do punë, kjo rrugë do hargjime, kjo rrugë do dragim nga familje, nga vetën të tonë. Për më mund jemi ditur, duhet krejt të sakrifisa me ngo, për shkak se është duke shejt, për shkak e bekuar, andaj krejt njerës që kanë qenë ditu, që sot historia i kriton, po burat majë, burat mirë, muslimat mirë, shkenstarë mirë, ata e shumë një njerë në tyre që kam pas problem me ushqim, kam pas problem me pasuri, kam pas problem se disa prej tyre si në kartu, të e kem tire, kam pas problem se disa prej tyre kam lone platin një njerë, kur ju fri, kur ju ka bërë dhe një shtatë ma tjetë se ka njohë që është djali, që ka vetë, pse e se ka funkësa një njështë modhe? Krejt ato që rruga është rruga kësej dhije, të timi dhijës është rrugë e shejtë, edhe vdekja në to është një tëllë, edhe rruga është rrugë e shpikës i kam shpijin e gjenetit Allah të faso që. Andaj, shumë njerës njësit me mërë dhije, por i rohë dhe për tyre, është shumë pak për tyre, e vazhdojnë dhe në skej. Pse? Ka lodhje, ka argjime, edhe Allah të mullohë dhe mos të mujë. Allah mos të mujë që provime, shumë pronta, edhe shka e në. Pra duhet vazhdo shmëri një tipër, më falë një kërkimin e tjerë. Të dhe shumë tjetorë mos të më më thonë që Allah pas ose nuk i ka bonë gjithë kujt me një prejtësi. Dikujt e ka bonë me një prejtësi, por a i vazhdojnë me atove, të duke nësë mund e me lefusë me ti. Që e prejtësi ka bonë me një prejtësi, duke të mësimi pëse, mëse me lefusë e një e tjerë. Mirë për shpeshër, ka dojnë e punë të ta. Ata shë Allah ose ka bonë me një prejtësi, kanë ditë me qirë njerës,
mandilu sa ta qenë kur me një vetë. Pse? Ata qenë kur me një vetë, i ka pashtu shetjone. Hajtë mare se këta kur mësimi me një rezu. A i dojtë kur të qenë të pesë e rëtë herë, edhe kur e shetë që rezultati po vinë, ka dojtë ma i mirë atine që ka në dhumba shumë, pra të fyrë kërë ka vetë një mën Bukhariu. Si ka më mësi gjithë të djeti me posë? Në njëmë njërë si ti, ti me njërë për e në ti kiru i këtë tjekë asuza. Si ka më mësi gjithë këtë dje që i një morë? A dhe Bukhariu i tha, i të menë, në i menë, në më filë putu. Bukhariu i tha, këtë dje e ku morë, thotë duke një gjuhë shumë. Shumë i ku morë në sënë libër. Andaj, nuk mi afton vetëm kryrë e fakultetit. Nëse nuk ullësh, edhe një herë në lezu. Nëse nuk ullësh, me e përbëndu a dje, që që një kryrë që fakultet, ajo dje ka mësi për tremu, mos e prej kibën, pa shabot e kibën, mos u kësaj si ka të fakultetit në morë. Pse, dje e që jetën e shumë, pra të fyrë një ka mesrëm, i e ka të nejë kërëgjën, hafizit në Kurani. Dhe i ka thonën, hipsi i Kurani për është, su kurse një deve, të cilët e kiko, konopin edhe ti afer. Nëse e den deve të lirë, këthesh roba dhe këthesh për të të e rëshku. Qështo është puna e, pa fëstëri. Qështo është puna e dies, nëse s'punohen me të, nëse nuk e fut praktik, frisuhet, apo frisuhet që a dies e kima, pra nuk kemë në cilë, apo hajtë e kose ka rëshku e tjera. Pasoj, e kam pytu i prabohet në delorë. Se për i prabohet, Për nga mes në mëjtimi, në zekë që ka përdo, me thonë Allahumme fëmëhu fiddin, wa alimhu të uri, o Zotë, mësoja fejnë, edhe mësoja përmëtimin e Kur'anit, fjallës të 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 për mes të regjera. E përra për të të thot, e këmë fitu djen me gjuhë pyqëse. Qysh gjuhë pyqëse? Sa e që këmë bërë diçka pa qarë. Me gjlisin e pejga me kësë më kohë alëgjusënë. Edhe në mesin e sahabëve në mëdhaj, kur në këmë guru me gjuhë gjithin, në bërë dhe për të pyqëje. Thëmë do shtë e këmë milohë me pyqëje, por së këmë pas asë njerë pa qarët, do një pyqëje, do një qështje me sekene, me të gjithë dhe nga mesë dhe Allahu a.s. Si ka orë madhër, me pyme, pra të sërë ka thëmë nga mesë nëmë, dy njerës edhe nëse mundohen me mishë të shkinë, edhe nëse mundohen me bilet i plumët, kur s'ka në mundësi në kuhën njerës dhijës, ku shënë të ja rësë Allah, e barë është mustekbir o mustekbir, a i cili ka kibër me një mundësi. I vjenë barë në klasë, me që gishë me profesora Kaba ose profesoresh, dhe një njerë që kjerë qështë në marë, përshënjë se s'ma po mjeshtë. So si ahoj një mjezë dhe kura i ka mësu të qështje. Ose nga mi, ose ku të qohë kjo? Pra i jenë, ose e ndihin vjetët në shmumë, ka që të rëzazë dhe që gishtë në ose të mora veshë. Edhe qka i jenë se ka mora veshë, edhe dhe kja mes ka mora veshë. Edhe në dire ka thot me nga mesra, a i cilë është i turë shumë. Turëpi është i lakëtun një shkanë. Allahu kërkër me qenë në turë shumë. Mirë po s'ka turp ndike, duhet me vetë. S'ka po mjerë barë, edhe në qështet një ndike nga vetë një nga mjerë së Allahu a.s. Ka qenë në disë ku vekri, edhe ka orë një gru. E po mëse e këve, për gruja me vetë të tërpullë në Allahu, ka që detajisht, në më që për rëmë, edhe i ka orë turp. Edhe është mirë me të turp, për duhet me di. Që e ka thujarë në sëmë më, ku më rëmë halë. I ku më folë disë namaze, s'ko dje ku më regu dhe ashtu. Qëse ashtu? I tha, natën ku më ndër, intime, erotike, s'pedi, a me folë namaz, a me morë kusur njerë. Tha, shkaj thë pika me sërë. I në ajë i ki me, i ki dhe u piki, fërë më siri. O i dhe, me në abësë të kërë më siri. Nëse ke po, mas mundë, të kërë qusa mëllë. Lekështi e robët të duat mërështë, merë kusur edhe fërë. Për të njëshe, s'ki po në lakështi, edhe pëse ke po onër, jo të mirë, pesh me rabdesë dhe falë namazën. So aso njëri sot, so aso në duja, so aso një oli i, që ka i nishtë asin, ka këmë me falës namazën, do shtë të namazën, që e po onër, lëpë, bërë, i lakështë, vjenë të mi që të përshma, dhe s'ko lëpë që po në njëri. Pra mos me pru punë në kështu me po, atë edhe duhe që me nërku marën, edhe me ndarë, njërë një vitur, se vëshë me i thonë, që të më ka ndohë që të janë. Andaj, mos u të troni me po pyqe,
E nëse Allah na sugjeron që Zoti xhe lavala ti bekoj me xhvizet tona të dijes, shumë që janë në xhami, me djegën e xhamis, apo në shkollat tona ku fëmijët janë, bie tona, motrat tona mësojnë edhe lëmojnë një njerëz nga mendjet e tyre. Zoti të mos kërkoj, alhamdulillah, rabbil alamin.